One që kanë kundër asaj deklarime që po isha, që kanë tendenca, dhe këto deklarime kanë me prishin unitetin dhe zbehin besimin dhe kredibilitetin. Apeli jam është edhe presidentit, kujdes, mos e humb kredibilitet, mos e zbe, edhe më shumë besueshmërin dhe kredibilitetin e institucionit të Kosovës. Deklaratat e cilat bindesh edhe kundërthani njëra me tjetën, me gjestush ndryshe, mbrëmje ndryshe, janë të dëmshme për vendin. Qytetarët e Kosovës po e kuptojnë që ka flakë po flitet. Dhe ftesa jam është për gjithë kujdes nga deklaratat që e dëmdojnë vendin. Nuk krijohen opinione, nëse ka tendencë për të krijuar opinion, të tila nuk krijohen. Askush s'ka të drejtë me qëtë me nxjerrë kësof atë lloj deklarata, aq më tepër drejtues institucioneve, përderisa ky vend ka një kushtetut, derisa ky vend ka një parlament, derisa ky vend funksionon mbi bazën e rregullit të kushtetut si shteti i pavarur. Dhe ftesa përsëritje e jemi është kujdes, sepse këtu do të thotë kjo mënyrë e komunikimit siç po shohin në opinion, dëmton. E dëmton Kosovën, e dëmton procesin ku shkoi Kosova, e dëmton fundet e fillimin e dialogut. Tendenca për të krijuar një opinion paraprakisht është tendencë e gabuar. Dhe në mua nuk më pëlqen këto deklarime, këto mënyra që janë kundërthënje me njëra tjetrën. Herë flasin për shkëmbime, herë s'ka ndarje, gjëra këtë pa nevojshme, aq më tepër nuk gëzojmë bon nga institucionet e shtetëror. Askush nuk mundet me bisedu në emën të Kosovës për një autonomi ose për një Republika Serbske në Kosovë. E që kjo do me tha me shkatru Kosovën. Dhe me shkatru Kosovën, kërkur s'ka dhe dhejt me bani gjatë tjilë. Nuk ka me ndodhë, edhe na duhet japëm qarë për si në Serbisë. E që bashkur s'ka me ndodhë, një Republika Serbske në Kosovë. Ne e përshumë që e kanë bë Bosnës. Kjo nuk është qështë e një vullnetit në devitit, Kosovën e ka prone private. Ase presidentit, ase kryeministit, ase parlamentit. Një situatë atila, për Kosovë është e qytetarëve të saj. Prandaj, kush do që fletë dhe tentën me që ujë në drejtim, ga bënë, se s'ka me mujtë me bankit mund, s'kena me lejuni, ne nuk mund pranojmë dhe nuk do të lejuim, në asë njëherë, një Republika Serbse në Kosovë. Asë njëherë, me asë njëshmim, sepse praktikisht ka me shkatru vendin tonë, dhe shamë dhe më mirë kemi Bosnë. Mirë është me di, sa dhe tendenca që ka me ndryshu opinion. Këtu, askush, bashkë askush, as kryeministri, as presidenti i vendit, nuk ka me mund, dhe askush nuk ka me pas mundësi me arrit diçka që dëmton vendin. Askush s'ka të drejt, as unë, dhe askush tjetër s'ka të drejt me dëmton vendin. Parlamenti i institucionit më lartë i vendit tonë është, e ka një objektiv, në shërbimin e interesit e vendit, si detyrë dhe përgjithësi kushtetuese, e si të deputet dhe parlamentin e tërësi. Prandaj, dialog nuk mund të zhvillohet ma me një njëri, ajë do të bëhet vetëm me ekip, e unë presë që atë ekip të autorizej parlamenti Kosovës. Dërsa për dialogun final, do të jetë ekipa. Ekipe cila do të me dritin e gjerbën parlamentin e Kosovës. Vetëm atëherë, ne mund të falin, të flasimi, dhe mund të temi që ka fillu dialogu, dhe unë në këtë rasë ose nisma, do tjetë pjesë ati dialogu në qofë të kalem për mes parlamentit a ekipë.